Atje është nën banor të fshatrave pranë përmetit kanë zbuluar një shpellë me vlera studimore në afërsitë të majës së malit të Lëmërçës. Shpella sipas tyre dhe opinionit të specialistëve për vlerave të saj historike është një shpellë me burime ujë të pishëm, por nga mos kujdesja duhur, duke se burimi ka shërruar ose ka devijuar. Kjo dhe nga revizet e mushme tektonike të tokës në afërsitë të saj. Aleks Dimitri, që e një mirë në zonën, mund të quhet edhe zbulues i saj. Ai tregon për ujin e këtij burimi kristal, se nëse do të investohet, ky burim mund të shfrytëzohet një pjesë e qytetit të Përmetit. Ajo që është më e rëndësishme për banorët dhe turistët, është shpella e cila po të studiohet, mund të konsiderohet me vlerë historike, ashtu siç tregon ky banor. Këtu është një vrim që neve e kemi zbuluar këtë vrim për herë të parë, edhe kemi gjetur ujë. Sot u detyruam të vini për herë të dytët me kasmë dhe me lopatë për të hapur vrimën. Ja ku është vrima, jemi futur të gjithë brenda, edhe tani do ta bëjmë edhe me shenja që ta gjejnë edhe udhëtarët e tjerë të jetë në shërbim të çobanëve dhe kush vjen këtë lart. Kjo është shpellë natyrore, po nga erozioni është bllokuar vrima, edhe ne u detyruam sot të hapim këtë. Alpinistët që janë gjitur në malin në Mërqës, janë futur brenda saj për më parë kanë gërmuar për të hapur hyrin, e cila ishte zënë nga dhërat. Sipas banorëve, i mbetet institucioneve përkatëse për të përcaktuar historinë dhe vlerat e kësaj shpellë në afërsitë Përmetit.